Të dashur miq të emisionit Pastel, jemi kthyer kështu në studio për të zhvilluar një bisedë në lidhje me datën e sotme, pikërisht për 8 Marsin, si dhe për rolin e femrës si faktor i rëndësishëm në shoqëri. Dhe pikërisht për këtë të ftuar kam nderin që të kemi dy mysafire, bëhet fjalë për zonjën Gjyla Qeliku, e cila është profesoresh e shkencave politike në Universitetin e Tetovës. Mirë po që jemi mësuar ta shohim duke zhvilluar dhe duke trajtuar tema nga më të ndryshmet, tema shoqërore. Si dhe kam nderin që ta kem në studio po ashtu edhe Mrs. Judy, e cila vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është profesoresh pikërisht në shkencat politike në Florida të Amerikës. Mirë se vini. Welcome. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit. Faleminderit. Fillimisht dua që t'ju uroj këtë festë kaq të madhe, faktikisht ju e mysafirëve të cilët ju kemi këto. Faleminderit. Dhe si po ndjeni? Në këtë ditë kaq të bukur. Shumë faleminderit, gëzuar të gjitha grave në botë, festë ndërkombëtare të 8 Marsit dhe gëzuar juve gjithve këtu në TV21. Më vjen shumë mirë që përpara meje kam Rinën që të ndihmon ty ta udhëheq emisionin. Dhe shoh kameramanin e keni Grua, më vjen ju përgëzoj, gëzuar. Mrs. Judy, happy International Women's Day and thank you for being here. It's a pleasure to have you here. Faleminderit, I'm happy to be here. Do you understand or speak Albanian? Because we have to translate. Duhet të përkthejmë nga që ju tregova që zonja Judy vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndaj për të gjithë teleshikuesit do mundohemi që gjatë gjithë kohës të përkthejmë. Zonja Gjyla, çfarë simbolizon data 8 Mars pikërisht për juve? Tash të flasim për datën 8 Mars, unë sot këtu nuk dua që ta prish ambientin sepse është dita jonë, por është dita që ne u ngritëm në këmbë, faktikisht gratë e asaj kohe u ngritën në këmbë, sepse ishin të lodhura nga keq trajtime që u bëheshin në atë kohë kur ata ishin si rroba larëse, do me thënë kushtet e këqija të punës i detyruan që 15.000 gra, të cilat pakmirësisht e kemi edhe zonjën Judy nga New Yorku, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, morën iniciativën dhe tamam si gra kështu filluan marshin e tyre për të drejtat për lehtësimin e kushteve të tyre. Gjë kjo që pastaj mund ta them ta llogaris me këtë marsh që u bë tash në kohën e Donald Trumpit, gjithashtu e dyndën Amerikën gratë. Unë nuk ndjem e lumtur sot që jam këtu, sepse dhe unë isha dashur me shoqet e mia, mikeshat e mia dhe gjitha gratë pa nacionalitet në Republikën e Maqedonisë, sot të bënim një marsh të madh dhe ta qetësonim këtë situatë duke kërkuar të drejtat tona që na takojnë si gra, si shtet formues, si të drejta elementare të cilat nuk i bëjnë dëm asnjërës palë, sepse ne jemi shtet multietnik dhe në emër ton Maqedonia ka fituar miliona e miliona nga Bashkimi Evropian dhe ka ndërtuar statuja që neve nuk na kam penguar, por sot atyre ju pengon gjuha jonë. Por unë mos të bëhem shumë e keqe kështu sot se është dita jonë, unë nuk desha që situata të eskaloj, përderisa zotrinjt janë duke protestuar për një Maqedoni të bashkuar, këtë duhet e ne gratë sot ta bëjmë. Unë nuk e mora këtë hap, po do të shohim ditët në vijim. Nëse nuk ka një qeveri, atëherë jam e gatshme me të gjitha shoqet e mia shqiptare, maqedone, turke, bosnjake, të cilat të gjitha më përkrahin, ta marrim një hap të tillë dhe t'i themi stop kësaj qeverie dhe stop këtyre politikave në thojza, se kaq shkon më. Sepse kur mërzitet gruaja, mërzitet gjithë familja. Ne jemi nëna të cilat shqetësohemi për fëmijët tanë, për të ardhmen e fëmijëve tanë. Ne jemi gra të cilat kemi bashkëshort dhe për të cilët gjithashtu shqetësohemi. Ne jemi vajza të cilët pa ardhmëri, nuk dini nesër nga cila rrugë, nga cila derë t'ja mbani, gjithashtu edhe ju genti. Unë duhet va uroj edhe burrave këtë ditë, sepse ata dinë të na trajtojnë mirë, ndaj ne jemi kështu si jemi. Gëzuar edhe burrave. E bukur ishte kjo. Mrs. Judy, how is International Women's Day celebrated all around the world? Pra, ta përkthejmë Genti. Si festohet pra dita ndërkombëtare e gruas në gjithë botën, pyeti Genti.
Interestingly, in the United States, we do celebrate Women's History Month for the month of March, and there are a number of events and activities. Pra në Shtetet e Bashkuara festojnë muajin mars dhe ka shumë aktivitete mbi këtë ditë. But typically, International Women's Day itself hasn't been as big in the US as in Europe. Mirë po, dita ndërkombëtare e gruas nuk është aq e madhe, le të themi, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç është këtu në Europë. Nuk i jepet rëndësi aq shumë siç i vet këtu. But this year has been very different, and there have been a number of women's groups mobilizing since the inauguration, when hundreds of thousands of women all over the US were engaged in a women's march. And Mirë po, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këtë vit ka qenë ndryshe, sepse ka pasur shumë gratë cilat kanë qenë pjesë e organizimeve të ndryshme, marsheve të ndryshme pikërisht për këtë ditë. And the organizations who were organizing those marches are organizing big events today. Women's strike to see what would it be like a day without women. Pra edhe ato po organizojnë evente të tilla që të shohin se si do të ishte bota pa gratë. And women who do need to work are wearing red to symbolize that they're participating in this Women's Day. Dhe gratë të cilat punojnë janë duke veshur ngjyrën e kuqe që të tregojnë se janë pjesë e këtyre aktiviteteve. So we're 6 to 9 hours ahead of the people back home, but it'll be interesting to see on the news tonight the pictures of how many women are participating this year in these Women's Day events. Po, edhe pse jemi 6 deri në 9 orë diferencë prej këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të jetë përsëri interesante që të shohim në televizione se si atje janë duke çfarë aktivitete pra po ndërmarrin gratë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zonja Çeliku, do të na përshkruani kështu shkurtimisht rreth historikut të kësaj date, pra të 8 marsit, si erdhi që kjo datë pikërisht të jetë pra dita ndërkombëtare e gruas. Dhe si u ndërmor e gjithë kjo, le të themi që të krijohet gjithë kjo iniciativë. Okej. Unë faktikisht kam shkuar me pika edhe e ka marrë edhe një fletore me mua këtu, nga shkaku sepse kur jam në emisione, nisem në një temë, dalte një tjetër, dhe dua rrjedhshëm që çdo grua ta kuptoj se sa të vlefshme jemi, si ka filluar kjo iniciativë, si ka filluar kjo protest. Faktikisht protest ka filluar. Protest duhet edhe sot tjetë, por ne po e festojmë, jemi mësuar ne me fest, ati te kalojmë të gjitha situatat, edhe këtë sot për të urojmë që do bëhet mirë. Edhe i kam disa miq nga Amerika, ato thonë, ju shumë mire keni ju shqiptarit, por nuk thonë urime, po thonë jurimi. Pa u bothot puna, ju filloni jurimi. Edhe ne po fillojmë me jurimi. Edhe kjo festa e 8 marsit, si që e theksova, lëvizja e parë filloi më 1908, atëherë kur gratë u ngritën për kushtet e këqija, për trajtimin jo të drejtë, bashkë me fëmijët, sepse gruaja është, përveç që është qenje njerëzore, gruaja edhe prodhon. Gruaja prodhon gjeneratat, gruaja e kam thënë emisione tjera, ka lindur deputet, liderat të cilët sot na udhëheqin, u ka mësuar shkronjat e para të shkrimit dhe të leximit, u ka mësuar hapat e para të lëvizjes, aty ku janë sot pra, dhe nga kushtet e këqija të donin kushte më të mira, donin do me thënë disa ditë të caktuara, sepse janë edhe shtatzane, donin orar pune më të shkurtuar, sepse punonin nga 12 apo 13 orë, pa limit, dhe umlefosën dhe dulën të gjitha në protest për të drejtat e tyre dhe shkurtimin orarit punës. Në vitin 1909, do me thënë, është lëvizja e dytë që bëhet dhe është dita e parë nacionale e gruas nga Partia Socialiste prap në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, megjithse atje sot nuk është shumë e rëndësishme sa është në Europë, sepse kanë edhe Mother's Day, kanë edhe Father's Day, kanë edhe Thanksgiving Day, i kanë edhe disa ditë të tjera. Uroj që në Maqedoni edhe në Evropë, në vendet e Evropës të ketë edhe Father's Day, pse jo? Ku mundemi ne pa baballarët, s'mundemi. Në 1909, do me thënë, është dita e parë nacionale e gruas nga Partia Socialiste në Shtetet e Bashkuar të Amerikës, dhe më 1913 u festua
deri në vitin 1913 kjo u festoa si dita e fundit e shkurtit. Nuk ishte e caktuar 8 mars, por ishte e caktuar si dita e fundit e muajit shkurt. Mirë po pastaj me datat më vonë ndryshojmë. Në 1910, 100 gra nga 17 vende të ndryshme të botës u mblodhen në Kopenhagen, pra dhe e vendosën që 8 marsi të festohet si dita ndërkombëtare e gruas. Me ditën e 8 marsit, me vendosjen e kësaj date, automatikisht aty gruaja të vlerësohet si shtylla e rëndësishme e shoqërisë dhe si qenje njerëzore me të gjitha të drejtat e saja. Përfshirë këtu të drejtën e votës, të drejtën e qeverisjes, të drejtën e pronës, sepse dhe gruaja mund të menaxhoj prona, e mund të menaxhoj biznise, e të drejtën e punës, të drejtën e pushimit në kohën e lindjes, të drejtën e orarit të shkurtuar në kohë të shtatzanis. Do me thënë, thjesht në këtë dit u vendos që gruaja të mos shihet më si objekt prodhimi dhe shfryerje, por të shihet si qenie njerëzore me të gjitha të drejtat e saj. Pastaj vazhdojmë në datën 1911, ku dita e gruas u vendos të festoj në disa shtete të Europës, duke përfshirë këtu Zvicrën, duke përfshirë këtu Gjermanin, duke përfshirë këtu Austrin dhe Danimarkën. Këtu faktikisht në Europë, në këtë datë, këta të drejta të cilat i ceka, të drejtën e votës, të drejtën e qeverisjes, të drejtën e menaxhimit me prona, gruaja e fitoi këtë drejtë në këtë datë dhe gjithashtu këtu në këtë datë u vendos që gruaja të mos të diskriminohet. Për shembull, ka 2 pozita me një CV të njëjtë, janë një burr dhe një grua. Në intervju kalojnë njëjtë të dy, notën mesatare themi e kanë njëjtë, e tashi nuk duhet t'i jepet përparësi burrit që është, veç pse është burr, ta fitoj vendin e punës. Faktikisht aty mund të kalojë në një intervistë të dytë dhe aty të shihet se cili është më i miri. Të mos diskriminohet veç femra si femër dhe të kalojë te burri. Do të përfundoj shumë shpejt. Veç dua ta ceks një rast shumë interesant. Në 1913 kemi lëvizjet, protestat në Rusi, të cilat edhe atje fillon të festohet 8 marsi, edhe atje festoheshte në muajin shkurt, zakonisht i binte ditën e fundit të muajit shkurt. 1914 fillon zyrtarisht të festohet. 1917 është shumë interesante sepse në Rusi, pas luftës së parë, shëndet, e vërtet, pas luftës së parë botërore, do me thënë, u vran 2 milion rus dhe gratë të gjitha u ngritën në protest të quajtur paqe dhe bukë, ku aty gratë e detyruan carin të japë dorëheqje dhe që japë të drejtën e votës. Do me thënë, kur e kam bo gratë këtë punë në Rusi, pse mos ta bëjmë në Maqedoni, me zotin përpara, vazhdojmë në datën 1975, Kombet e Bashkuara e festojnë ditën e ndërkombëtare të gruas si 8 mars, do me thënë, kjo është nga Kombet e Bashkuara saktësisht, në 1977, miratohet rezoluta nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara për ditën e gruas si ditë ndërkombëtare e gruas dhe të drejtat dhe lirit e grave si qenie njerëzore, por genti që i detyron edhe shtetet anëtare të Kombeve të Bashkuara ta respektojnë këtë rezolut. Duan apo nuk duan? Unë do të pyes, sa respektohen të drejtat e grave në Maqedoni? Po vazhdojmë njëherë se s'foli kjo zonja iq, pastaj unë... Pa tjetër, vetëm mos të dalim nga tema. Po, jo, s'mdel. Okay. Mrs. Judy, do you think it's important to have an International Women's Day? Pra, është e rëndësishme që të ketë një ditë ndërkombëtare të gruas. Yes, I do. I mean, on the one hand, I think every day should be Women's Day, and we should always be doing what we can do to promote gender equality. Po, mendon të pak duhet që çdo ditë të jetë dita ndërkombëtare e gruas, që ne mund të bëjmë gjërat cilat
mundemi. Dhe të jemi kualitative. Po, të jemi kualitative. But at the same time, there are still many issues to be resolved, both here and around the world and back in the US. Mirë po përsëri në të njëjtën kohë ka shumë problemet me të cilat ballafaqohemi si femra, jo vetëm këtu, mirë po edhe në Shtetet e Bashkuara. And therefore, it's a good idea to have a Women's Day. It brought us together to be talking about important issues. Dhe natyrisht është një ide e mirë që të ketë një ditë ndërkombëtare të gruas që na bashkon të gjithëve për të biseduar, për të trajtuar problematika të ndryshme që ekzistojnë. Related to improving the condition for women. Që ndërlidhen pra me kushtet e grave. How are women treated in the United States compared to how they're treated in our society? Because you've seen both sides. Pra si janë gratë të trajtuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe si trajtohen ata këtu në shoqërinë tonë, sepse zonja Gjudi ka jetuar në të dy vendet për periudha gjata dhe ka mund të bëjë dallimin me të dyjave. Back in the 1970s, during the women's rights movement in the US, të kthehemi në vitin 1970, kur është bërë edhe kryengritja për të drejtat e grave në Shtetet e Bashkuara. there was a slogan, "You've come a long way, baby." Ka pasur një slogan I cili thotë ke ardhur come a long way. Ka arritur prej diku larg. But we still have a very long way to go. Mirë, po kemi edhe shumë për të vazhduar tutje. So in the US, we have our 14th Amendment guarantees equal protection of the laws. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë krijuar barazi të njëjta të ligjit. But we did not actually ratify an equal rights amendment for women. I'm sorry, I can't hear you from here. We did not ratify an equal rights amendment for women. Akoma nuk e ka ratifikuar një amandment për të drejtat e grave. And so there are still some areas where we need to improve. Dhe ka shumë pjesë në të cilat kërkohet që përmirësime. The status of women under the law in the US. Pra për sa I përket drejtave të grave në ligjet të Shtetit Bashkuara të Amerikës. So for example, we're still fighting for equal pay for equal work. Dhe ata janë vazhdimisht duke luftuar për pagesë të njëjtë, për punë të njëjtë. We still need to have access to child care, affordable child care for families. Dhe ende duhet të kenë akses për kujdesin e fëmijëve. Access to affordable health care for families. Pra të kenë akses për sigurimin shëndetësor, po healthcare. I think one thing that will improve, or I hope would improve the condition of women, is if we could have more women in public office. Dhe një gjë të cilën do e përmirësonte për sa I përket këtyre problematikave është që të ketë sa më shumë gra në për zyra. So right now in our Congress, only about 1 in 5 members of the House of Representatives are women. Dhe tani në Kongres janë vetëm 1 deri në 5 gra të cilat I përkasin zyrave ku punon edhe Mrs. Judy. Only about 1 in 10 governors of our states are women. Dhe në ministrit ka vetëm 1 deri në 8 gra të cilat bëjnë pjesë aty. So, in my opinion, if we could have more women as policymakers, maybe the policies would be more friendly toward women. Dhe përderisa ka më shumë gra të cilat kontribojnë pra në ligjvënjet në një shtet, and the other part was that we need more women in office, and so hopefully the policies would be fair for everyone. Dhe në atë mënyrë do të ketë sa më shumë, pra do të vihet në shprehje edhe e drejta e gruas. Sepse natyrisht gratë do të kontribojnë sa më shumë në ato ligje. And there are real challenges for women who are running for office, I think. Dhe ka me të vërtet
është shumë e vështirë për gratë që të jenë pjesë e këtyre zyrave dhe kërkon një punë shumë të madhe. Sepse edhe për përkthej edhe për përshtatit të njëjtën kohë, që tjetë sa më e kuptueshme për teleshikuesit tanë. Our motivation is Hillary Clinton. She ran for the first time in the elections. So she's the first lady in the United States. Yes. She came, well, I was going to say she came close, but actually she did get 3 million more votes. Yes. So, Zonja Gjyle, sa janë të advansuara gratë shqiptare këtu në shoqërinë tonë? Unë njëherë do t'i përgjigjem, përgjigjes Gendit për afërsisht aty janë të dyja, bashk, okej? Gratë përgjithsisht kanë filluar të avansohen, por thjesht neve na duhet një motivim, një motivacion më i madh dhe nuk duhet të rrim të heshtur me politikat të cilat në një farë mënyre na i thithin ajrin dhe na bllokojnë për qëllime të veta. Thjesht ne të zezës duhet t'i themi të zezë dhe të bardhës duhet t'i themi të bardhë, duhet të vetëdijsohemi. Unë jam shumë e lumtur që e kam këtu sonte me mua zonjën Judith, e cila është një profesoreshe shkencave politike në Universitet Floridës dhe gjithashtu është pjesëmarrëse edhe zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shtëpinë e Bardhë dhe është një udhëhecse dhe ka një eksperiencë për të motivuar. Gjithashtu, jo rastësisht e morra edhe Hillary Clintonin, sepse ndryshimet, çdo ndryshim dhe çdo përparim neve e kemi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse promovojnë demokraci dhe vërtet ndryshim dhe e bëjnë, nuk tremben. Pavarësisht se patë një president të mirë, ato e pa se nuk është i drejta i vendim që ai e merr marsh, gjithë u qua në këmbë. Atë dua që edhe ne një ditë ta bëjmë. Sepse ne mundemi, ne jemi të zoja dhe ne do ta bëjmë, duhet ta bëjmë. Nëse nuk ka ndryshime dhe vazhdon kjo fush, kjo rrym politike, ne të gjitha duhet ta bëjmë atë. Por gratë janë të avansuara, duhet të avansojnë akoma më shumë, thjesht mungon vullneti. Përgjithsisht si popull në Ballkan, neve vullneti na mungon, edhe jemi mësuar në një farë mënyrë, jemi bërë si populli butë. Kënaqemi me kaq sa kemi. Ne nuk e kemi ditur se na mungojnë këto të drejta që tash i kërkojmë, po e kemi ditur. Po pse deri sot si kemi kërkuar? Se kemi menduar asnjëherë këtë gjë. Tash na është kujtuar dhe tash përsëri rrim të qetë presim se si do të vendosin të tjerët për fatin tonë. Sa respektojnë të drejtat e grave në Maqedoni? Të drejtat e grave tash unë nuk jam një eksperte e barazisë gjinore, por thjesht aq sa unë di edhe sa mendoj, vende respektojnë, vende dhe nuk respektojnë. Tash unë nëse flas nga institucioni im ku unë punoj, Universiteti Shtetëror i Tetovës, respektojnë shumë. Për shembull, sot ka pas një manifestim në ora 12, janë shpërndar lule për secilën të punësuar në universitet. Dita sot është respektuar, na trajtojnë në mënyrë të veçantë, do me thënë, kërkesat tona i respektojnë, edhe me ligj ashtu si na takon, na respektojnë të gjitha, por ka vende për shembull që edhe nuk respektojnë, sa kam dëgjuar, institucionet private, pronat private në një farë mënyre sikur i qojnë të punësuarat të punojnë edhe të shtunave dhe të djelave, kisha apeluar të gjitha institucionet private atë mos ta bëjnë, sepse janë nana, janë motra, janë vajza, faktikisht ju duhet një vikend i lirë. Kam dëgjuar që i mbajnë me orar më të gjatë pune, pa u ndryshuar rrogën, ti mund të mbash një të punësuar 2 ose 3 orë më shumë, po ta paguash si overtime, pas orarit punës që aty llogaritet me një shumë më të madhe se sa shuma e rregullt. Okej? Por jo ti që ta mbash edhe ta paguash me rrogën e njëjtë. Ka gra që janë edhe të maltretuara nga burrat e tyre, apeloj që gjithë ta respektojnë femrën si femër, jo si objekt, si qenje njerëzore. Unë nuk kam shkuar në teren që të vizitoj dhe të kontaktoj me gratë të cilat janë të maltretuara dhe të dhunuar nga familja e tyre. Uroj që kjo mos të ndodhe dhe të pakohet, me gjithse shkon
më poshtë, do me thënë nga më përpara, por unë them që fajn e kemi ne vetë. Sepse, si gra, Rina, sepse ne jetojmë në një rreth me traditë dhe me kulturë. Të ka ndodhur ty një ofendim, një maltretim, mund edhe t'jesh lënduar shpirtrisht. Ne nuk marrim guximin ta thirrim policin për një shuklak, jo ta thirrim për një ofendim shpirtëror. Kurse këta zonjat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e bojnë. Ne pse nuk e bojmë? Sepse rrethi, koshia, do të ma shoh veturën e policisë përpara shtëpisë edhe unë do të vuaj. Ndryshimin e them që të gjitha gratë duhet ta fillojnë nga vetja. Sepse unë jam grua, unë duhet të respektuar për këta vlera që i kam dhe unë jam një promotore e rinisë dhe e të ardhmes së këtij shteti. Unë do të dalë tash edhe disa pyetje jashtë interesante. Faktikisht po i përfshi, janë pyetje veçantë, por po i përfshi si një. Mund ta pyesim edhe Mrs. Judy, nëse nuk është problem. Gruaja në familje, gruaja në shoqëri dhe gruaja në karrierë. Ta lem zonjën të flasë një. Po, patjetër. Patjetër. Në fakt unë kisha një pyetje më pas për zonjën Judy, kështu që mund të vazhdoni edhe ju të përgjigjeni me këtë nëse. Okay. Judy first. Okay, you can go first. The question is for you. Okay, how are women's role in a family, for the career, and in a society? How do they treat women in each part of these? Well, I guess women still have it's still a challenge, I think, to balance career and family, and there are always sacrifices, I think, in each of these areas. Pra në të gjitha këto fusha gjithmonë ndodhet një sakrificë e grave për të balansuar të gjitha këto punë. Because women still are playing a dominant role with responsibility at home. Sepse gratë ende janë duke luajtur një rol dominant në përgjegjësitë e tyre në shtëpi. And with their family, and also wanting to be contributing to their career. Dhe me familjet e tyre, mirë po njëkohësisht duan që të kontribuojnë sa më shumë në karrierën e tyre. So some of the policies I was talking about earlier, I think, would help enable women and men to be contributing both to society and to their life at home. Dhe disa nga gjërat të cilat I ka përmendur më herët do të kontribuonin shumë në atë që edhe meshkujt, mirë po edhe femrat të balansojnë atë kontributin edhe në shtëpi, mirë po edhe në punë. I think the biggest change for me personally, from being a young single woman with a career to being a mother with a career, ndryshimi më I madh që ka ndodhur në jetën e zonjës Mrs. Judy ka qenë të kaloj prej fazës beqare me karrierë në një nën. Is that I have a better understanding now of how things happening in society, and particularly how policies and government programs affect what individuals are able to do in their lives. Sepse tani ka një botë kuptim krejtësisht tjetër në atë se si ligjet pra ndikojnë në punën e femrave. I think when I was younger, I thought, of course, I can do it all, I can have it all. Sepse kur ka qenë më re ka menduar që mund të bëj të gjitha, mund të kem të gjitha, mirë po ajo perspektivë ka ndryshuar. And now I'm more pragmatic that if we're really going to promote women's equality and really advance women's role in society, that we do have to have structures in place to help make that possible. Dhe tani dëshirojnë që sa më shumë të kontribojnë në barabarsinë e femrave në shoqëri. Yeah, we can't all be Wonder Woman, even though we try. I say all the time, marriage is obligation. Yeah. So, martesa është obligim. Mua them edhe studentëve gjithë kohës, do nuk do je detyruar ta mendosh, ja edhe moment kur je në televizion, mendon se di djali ai hëngër atë ushqimin që ja lash në tavolinë apo jo. Po, është një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe. Po. Zonja Çeliko, ju çfarë mendoni lidhje me këtë? Unë do të filloj, do me thënë, nga femra në familje. Gruaja në familje është një promotore e një familje të shëndosh. Sepse vetëm gruaja atë mund të bëj dhe Dita bëj më së miri.
po si duhet ta bëj, është ajo që gruaja e martuar duhet të jetë e kënaqur me atë familje që e ka. Duhet ta vlerësoj bashkëshortin e saj, fëmijët e saj dhe të gjitha gjërat që i posedon në atë martesë. Po është e kënaqur me këta, ka një familje të shëndosh dhe reflekton një dashuri të shëndosh përpara opinionit dhe përpara familjes së saj. Po a duhet të punoj ajo më shumë për të arritur më lartë dhe për të arritur atë fazën që e kanë të tjerët? Po, gjithsesi që duhet, sepse njeriu nuk duhet jetë i kënaqur për herë me atë që e ka. Unë nuk i dua njerëzit lakmitar, nuk i dua njerëzit xhelos, nuk i dua njerëzit që gjykojnë, por i dua njerëzit që kanë qëllime, që kanë vizione, dhe gruaja për herë duhet të punojë për të arritur atë që e ka vizion, që e ka qëllim. Gruaja në shoqëri, unë kam jetuar në një kohë edhe në Amerikë dhe po jetoj edhe në Ballkan, megjithëse se e kam pasaportin amerikan edhe mund të shkoj nesër, unë nuk do të shkoj, unë do të rri këtu, sepse më pëlqejnë sfidat në Ballkan. Më pëlqejnë këto padrejtësitë që na i bëjnë dhe ne duhet t'i ndryshojmë. Bashku me ju gjithë, ne duhet t'i ndryshojmë. Edhe gruaja këtu në Ballkan nuk vlerësohet si në Amerikë. Edhe nuk vlerësohet si në Evropë. Sepse shikohet nga pamja, konkurojnë dy gra në vend punës, në vend punë të njëjtë mund ta marrë vendin e punës ajo që është më e bukur, ajo që flet më shumë, që ditë të bëj lojë me fjalë, se sa ajo që ka kualitete. Janë disa veti të Ballkanit të cilat duhet të hiqen përgjithmonë, një herë përgjithmonë. Duhet të vlerësohet kualitetit e gruaja. Është në rregull edhe bukuria, sidomos për në televizione. Aty jam dakord. Okej. Por për punë të tjera, bukuria është e dorës së dytë. Gruaja në shoqërinë e Ballkanit shtypet. Shtypet nga meshkujt. Nuk i jepet e drejta e fjalës. Por një grua e mirë e merr vetë të drejtën e fjalës. Thot, unë jam këtu dhe unë kam të drejtë. Gruaja në Ballkan, për shembull, nëse shikohet në nivelet ku është niveli më i ulët i shoqërisë, shkon me një veturë dhe shikohet nga të tjerët në veturat të tjera, si në një farë mënyre si e prishur ose e çmendur, si mund vozisish, nuk din, me atë kuptimin jo të mirë të gruas. Ekziston një stereotip. Ekziston një stereotip edhe mua nuk më pëlqen edhe dua këta gjëra të ndryshojnë. Megjithëse ka ndryshuar, po flas për vende ku nuk ka ndryshuar. Unë dua këto gjëra të ndryshojnë. Gruaja nëpër institucione publike është e avancuar në dallim me kohrat e mëhershme. Ashtu, për shembull, mund ta filloj nga Shtetet e Bashkuara, si e fillova, pastaj mund ta përmend edhe Condoleezza Rice, është gruaja e parë sekretaresh e punëve të jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me ngjyrë, domethënë që ishte. Gjithashtu sot kemi një grua të fuqishme, Angela Merkel, okay? Është grua që e bëri me dëshirë. E vazhdon mandatin e saj sepse nuk shef një politik të shëndosh në Gjermani dhe nuk do që vendi i saj të zhytet akoma më thellë. Po thot, unë jam e zoja, por edhe unë mundem ta bëj. Por ke nga ata, nuk e di, tash a e keni pa në profilin tim, you saw my link on my profile on Facebook. One guy from Poland who said that the woman is weak. So, më falni, në profilin tim e postova me njerë, po sa e pash, në CNN e pash që një deputet i Parlamentit Evropian akuzon të gratë që nuk duhet të kenë pozita të mëdhaja, sepse ato si natyrë janë të dopta, edhe rroga do me thënë grave duhet që jetë më ullët se sa burrave, që bëri një reagim të një deputetje nga Spanja, e cila e bëri bravo si qoftë, e përgëzoj, e bëri kështu ka kërqova thonë partal, edhe mirja bëri, ka do me thonë akoma sot e kësaj dite të atil të cilët mendojnë se gruaja
nuk duhet t'i gëzoj të drejtat e barabarta ashtu sikur gjinia tjetër. Me të vetëm arsye sepse është grua dhe asnjë arsye tjetër. Miss Judy, what we have talked so far has to do a lot with feminism. Personally, are you a feminist and do you believe that everyone should be feminist? Yes. Yes and yes. I have to translate it. Pra, çfarë kemi biseduar deri më tani ka të bëjë shumë me feminizmin në përgjithësi dhe e pyeta zonjën Judy nëse është feministe dhe nëse beson që çdo njeri duhet jetë i tillë, pasi që ekziston mendimi që vetëm gratë duhet jenë feministe. Nga ajo se çfarë kanë parë deri më tani, është një fenomen i cili ka ndodhur. So I would define feminism as promoting gender equality. Pra, dëshiron që ta shoh feminizmin sikur diçka e cila promovon barazinë gjinore. And so that's why I said yes and yes, because I think that we should all be supporting equality for women. Dhe për këtë arsye tha po, që të dy pyetjeve, sepse mendon që të gjithë duhet të mbështesim barazinë gjinore. Sometimes it's taken on as seen as a bad word. Ndonjëherë merret sikur një fjalë e keqe. There was a very conservative political commentator in the US who coined a term, feminazi. Ka pasur një komentator në Shtetet e Bashkuara i cili e ka trajtuar këtë sikur feminist nazi. But as if being pro-women was somehow a very radical idea. But for me, having women's equality is not a bad idea, but it's a good idea, not just for women, but for all of society. Mirë, po për zonjën Judy të ketë barazi gjinore, njëjtë sikur se meshkujt edhe femrat, është mirë për të gjithë shoqërinë, përgjithësi, jo vetëm për femrat. Zonja Qeliku, a jeni feministe? Jam edhe atë shumë jam. Tash e fundit do me thënë që bëjmë neve me zonjën Judy është, I'm gonna talk a little bit for single mothers, janë nënat beqare, ashtu i quaj unë se ashtu kam dëshirë t'i quaj, sepse ata kam fëmijë, por janë beqare, janë të ndara nga bashkëshortët e tyre, ose ju kanë vdekur, ose kanë arsyet e tyre, dhe ne bashkë vullnetare me zonjën Judy edhe kemi një projekt kismet në të ardhmen të madh të përbashkët se si ti avansojmë dhe t'ju ndihmojmë këtyre grave nënave beqare, të cilat sot në mënyrë oficiale e bëjnë hapjen e zyrës së tyre dhe me website të tyre dhe do të funksionojnë normalisht. Deri tash kanë funksionuar me projekte ku kemi ndihmuar edhe ne, edhe tash e fundit që ishte kishte një projekt në City Mall ku aty ata promovonin punët e tyre të bëra me dorë. Është gjë që e bëjnë edhe gratë tona, dua që unë ndaj e thash, jo rastësisht e thash këtu në emision, dua që të bashkangjiten të gjitha nënat beqare shqiptare, disa më kanë shkruar në Facebook, mund të më shkruan lirisht, që të trajtohen në mënyrë të barabartë në për institucione dhe në të njëjtën kohë të marrin pjesë në për projekte të ndryshme të organizuara dhe të financuara nga ambasadat dhe nga organizatat qeveritare dhe jo qeveritare. Aty për shembull kishte gra të cilat kishin fëmijë me Down syndrome. Nuk është letë nënt kesh një fëmijë normal të arrisish vetë, jo të kesh fëmijë të sëmur. Edhe ne bashkë me Judyn aty, sorry, I'm gonna explain to you later. Ne bashkë me Judyn aty blem dhurata për gjithë, zonja Judy bleu edhe për Christmas time, për Krishtlindje dhurata, I'm explaining for the gifts we bought that day in single mothers. Edhe bletëm, i hargjuam gjitha parat atyre, sepse shkonin për donacion, për bamirësit atyre nënave. Kjo bleti edhe për Krishtlindjet, unë bleta gjitha dhurata që mendova për 8 Marse dhe për kohën e ardhshme. Për shembull, këtë e mora aty, e kishte bërë një vajzë me Down syndrome, që e kam fyt. Shumë e bukur. Faleminderit shumë. Gjithashtu këtë lulen, edhe kjo është e bërë me dorë,
e mora aty. Dua që ti promovoj edhe të tregoj se bëjnë gjëra të mira. Në të njëjtën kohë, juve si televizion, ju kam sjellur dhe për të promovuar multietnicitetin Genti dua ti ta hapësh. Okej? Edhe ta shohim. Faleminderit shumë. Dua ta hapish tash. Në të njëjtën kohë doja që t'ju dhuroj nga një lule. Faleminderit shumë. Në kohën që Genti po e hap dhuratën, urime festin e 8 Marsit. Happy International Women's Day. Shumë faleminderit. Faleminderit. Është shumë e bukur. Shumë faleminderit. Erina, edhe kjo lulja është për ju. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe një herë. Faleminderit shumë. Kjo the mask. Yeah. Ai ball. Genti, kjo është e bërë, do ta shikosh edhe në Facebook në profil e kam, është bërë nga një djalë me Down syndrome, i cili më përqafoi dhe kishte bërë plot maska që i shiste aty me një çmim shumë të volitshëm. Edhe u preka, edhe i mora disa, por këtë e mora me shumë ngjyra të ndryshme, nga shkaku sepse sot doja që të promovoj multietnicitet, edhe ashtu kemi një shqiptar, një amerikane, po edhe Maqedonet kemi, po edhe Rome. Maqedonia është e të gjithëve, duhet të gjithë punojnë për shtetin tonë dhe ta duam njëri tjetrin. Ndaj e solla këtë maskë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, me të vërtet një dhuratë shumë e bukur. Shumë e bukur është. Po. Është jashtëzakonisht e bukur. Si duhet që një grua ideale tjetë për ju? Ndoshta është rada më mirë zonja Gjudit përgjigjet një herë? Se unë fola tash. What would a perfect woman be for you? I mean, I know that nobody's perfect. Yes. Present company We can accepted. say that anyway. Si do ishte një grua ideale, një ta pyetje, një grua perfekte, dhe pse perfekcionizmi nuk ekziston, mirë po, le themi kushtimisht. I think to me, what would be perfect is for every girl around the world to have access to education and to be able to grow up and live her dream, whatever that would be. Perfekte do ishte si kur çdo vajzë në botë të ketë të mund të edukohet dhe që në fund ta jetoj ëndrrën e saj. Zonja Çeliku? Okej, për mua një grua ideale, perfekte, përkryer, është ajo grua e cila, nëse flas tash unë për gratë, ajo grua e cila e vlerëson dhe ka një familje të shëndosh, dhe pikë të parë e ka familjen, pastaj karrierën. Por duke luftuar për karrierën, me një familje të shëndosh, është për mua grua perfekte. Një vajzë perfekte është vajza e cila, shumë i rretha zonja Gjudi, ka ëndërrat e saj dhe ëndërrat ti realizoj dhe ti bëj realitet pa e vrarë dhe qarë kokën që unë ngela pa martuar. Okej? Kjo është një vajzë perfekte. Dhe kur i kombinojmë këto të dyja, një vajzë e cila ka mbritur qëllimet e saja dhe martohet, ka një familje të shëndosh, atëherë del një grua ideale. Kjo është mendimi im. Jemi duke ofruar dhe fundit të këtij edicioni, ne kam një pyetje për të dyja, mirë po mirë para shtrejë Mrs. Gjudi. A janë djemt faktikisht burrat dhe gratë barabartë në këtë shekull vitin 2017 në të gjithë botën? Nowadays, are men and women equal? Not yet. Not yet. Ende jo, akoma jo. Fatkeqësisht. Edhe unë i bashkangjitë mendimit të zonjës Gjudi në atë jetë. Ende jo, uroj që një ditë të bëhen të drejta të barabarta për të dyja gjinit, por ne duke luftuar për të drejtat, mos të harrojmë dhe t'i shkelim edhe këta drejta që i kemi. Të vazhdojmë të luftojmë, por duke i respektuar edhe këta që i kemi. Kjo është mendimi. Këta si shumë e veçantë që ju kishim sot në studio, unë mendoj që prekëm nga gjithçka nga pak, nuk lam anash asgjë. Faleminderit shumë faleminderit. Cilat ishte mesazhi juaj? Mesazhi im për të gjitha gratë e botës është që ti pranojnë ndryshimet globale
të luftojnë për ndryshimet globale, të luftojnë për të drejtat e tyre, të respektojnë ata të drejtat që i kanë, ta duan familjen e tyre, ta duan vendin e punës ku punojnë, bashkë me punonjësit. Flas për profesoreshat në këtë rast, ti duan studentët e tyre si fëmijët e tyre, sepse ata din të japin dashuri, por edhe pastaj din të marrin nga studentët e vet dhe ta duan jetën përgjithsisht, sepse jeta është e bukur. Falni dashuri sa të mundeni, se jeta është e bukur. Një mesazh shumë i bukur. U mundova. Judy, which will be your message for all the people that are the audience? Yeah. Well, to try to take the message of International Women's Day in your heart and to do more to educate yourself about what could be done to improve the status of women here and for women and girls around the world. Që t'japin sa më shumë nga vetja në edukimin e tyre dhe që më vonë të kontribojnë natyrisht në vendin ku jetojnë dhe për gratë në të gjithë botën. There are many NGOs and other volunteer opportunities. I know Julia's already talked about the One Can. Ka shumë aktivitete në cilën ju mund të jeni vullnetar dhe natyrisht të ndihmoni njerëzve edhe për atë që e ceki më herët zonja Çeliku. So there's a lot of good volunteer work that can be done to help others in the community. And I think Mother Teresa was very inspiring when she said, just because you can't help everyone doesn't mean you can't help someone. Everyone can do something to improve. Po, pra, e ceki edhe një thënje të nënës Terez, e cila ka thënë për arsyes që nuk mund t'i ndihmosh të gjithë, nuk do të thotë që nuk mund të ndihmosh një person. Pra, kjo është e mesazhi i Mrs. Judy, që t'i ndihmoni sa më shumë të tjerëve. Si shumë me qanë që i kishëm sot në emision, shpresoj të shihemi edhe rradhat e tjera. It was a pleasure to have you here as today's guest. Faleminderit, kënaqësia jone. Dua ta përmbyll me të dashur këtë bisedë me disa thënie të nënës Terez, dhe thotë kështu: mos harro se lëkura rrudhet, e flokët mbulohen me borë. Ditët bëhen vite, por më e rëndësishmja nuk ndryshon kurrë. Forca jote e bindja jote s'njohin mosh, shpirti yt e shtrin pëlhurën e mërimangës, që mosha të endim mbi fytyrë. Pas çdo pikaritje ka një piknisje, pas çdo suksesi një zhgënjim. Përderisa je gjallë, gjallëra. Ishte kjo biseda jonë e faktikisht për po. Shumë e bukur, sepse u futa në mendime tani që po. Në fakt ti e duke mbyllur, unë kisha edhe unë diçka për nënës Terez ta them, dua ta them sepse kam idol. Nënën Terez, ne kemi shembull gratë shqiptare dhe gjithë bota, you know, Mother Teresa is Albanian. She's Albanian, so she's our idol, so she's our everything. Është nëna e gjithë botës, edhe lexoj shumë për të. E fundit që lexova dhe më falni që jam kapur për herë për situatës politike, por gjendja është ashtu, është nëna Terez në një mesh të madhe, ku disa prifta mbajnë fjalime, edhe se cili ndryshe, për duke u munduar që në të njëjtën kohë të livdojnë nënën Terez. Edhe prifti i cili e përcilte nënën Terez i rrinë afër dhe nuk i pëlqejnë të gjitha fjalimet, kurse nëna Terez me shumë vëmendje dhe buzëqeshje dhe dashuri i dëgjon të gjitha fjalimet. Ky duke menduar me vete, sepse ai e ka shkruar edhe librin, thot, unë mendoja si dëgjon nëna Terez deri në fund dhe ju buzëqesh, vazhdon t'ju buzëqesh. Thot, nëna Terez i dëgjuat të gjitha fjalimet, thot po, dhe të pëlqyen, thot, unë i lutem Zotit për ta. Kështu që edhe unë i lutem Zotit për situatën që është duke ndodhur dhe uroj që ta kalojmë këtë situatë. Ishte bukur, besoj. Ka shumë do me thënje. Po. Unë thot i dëgjova dhe i lutem Zotit për këta. E bukur ishte kjo. Gjithsesi faleminderit shumë, ishte biseda jonë me Mrs. Judy dhe zonjën Gjylia. Një bisedë shumë e bukur, shpresoj që ka pëlqyer edhe ju me të dashur, ndërsa ju çndroni me neve, kthehemi vetëm pas pak me diçka tjetër dhe të bukur.